Zotja Ziri, Laçak, në gjatë vizitë që kishte të fundit në Prishtinë, deklaroi një javë më herët që Serbia ka tërheqë letrën e kryeministes së Brnabić prapër atë ankesave, duke që kjo nuk është e vërtetë, pasi qeveria serbisë se ka deklaruar një gjë të tillë. Ky lloj komunikimi publik e një zyrtari të lartë, pra a dëmton procesin në këtë fazë, edhe kur të kthehemi tek ajo çfarë ka thënë dhe kryeparlamentari Jonë Konjufca, pak ditë më parë, që dialogu ka vdekur. Në këtë rrethana, çfarë duhet bëjmë që ky dialog të shtytë më përpara institucionet tona, parimisht, por edhe ajo që përmendi më herët te Bashkimi Evropian? Tendenca me nxjerr zotin Lajçak jo të vërtet nuk qëndron. Letra e zonjës Brnabić është letër e mbyllur në BE, nuk trajtohet. Prej momentit që është dërguar e letër, nuk është trajtuar. I është thonë zyrtare i Serbisë që aja është letër e dëshirave, ne nuk e trajtojmë, për ne vlenë marveshja e 27 shkurtit e realizume në Bruxelles. Këtu përfëndon, a të rriqet letra apo vazhdojnë me fjetë në arkiva, në koherenci formale në diplomaci. Është letër e vdekun. Sikur që është letër e mbyllur aplikimi Kosovës për statusin e kandidatit, edhe aplikacioni jonë për fonde financiare prej 932 milionëve që sot është dashë më trajtu. Është mbyllu, nuk trajtuot. Te ki bo kërkes nga apliku, po është mbyllu, sepse Kosova është në kufizime financiare. Tjera, e nuk mund është, të kur jenë kufizime financiare tjera, me morë edhe mjetë tjera financiare, apo jo? është mbyllu, kështë që Zoti Lajçak e ka thonë të vërtet, Serbia e shef verjun e Mitrovicës, i cili është 17.3% e teritorit Kosovës. Nuk e shef si të drejtat njeriut pakicave apo nacionalet sërbe, po e shef si qështje teritoriale. A i folë për sërbet e Serbis, dërsa këtë tokë e shef si teritor. Dërsa BE-ja nuk e shef si teritor, e shef si pjesë Kosovës, por si të nrofshën e drejtave të njeriut dhe të pakicave. Kjo është dalim shumë i madhë. E ku për shef rolin e vetë zoti Kurti si kryeminist?